Shkojmë tani te Paper Gallery, atje do të jetë një projekt i studios o hapur, i cili lidhet me biotekstilin e që quat Symbiotic Thread. Mirë Flora ka shkuat atje dhe sigurisht nga tregon me shumë informacione, e ka dhe një mysafir, po besena shëtit në për ambjentet e galerisme, nga tregu më tepër nga punët që do të ekspozohen, por edhe nga intervista që e ka me koordinatorin aty, nga tregon më tepër pra informacione. Flora, po ta kalojmë linjen. Përshëndetje edhe një herë edhe për ju në studio edhe për të gjithë teleshikuesit. E thatë edhe ju që sot do të flasim për një projekt të studios së hapur i cili lidhet me biotekstilet dhe këtu prambetes kam Vullnet Jakupin, koordinatorin e Paper Gallery. Mirëmëngjesë Vullnet. Vullnet, Paper Gallery në bashkëpunim me kreatorin Hona Zeqa e sjellën këtë projekt. Dhe sigurisht ju do të japni më shumë detaje rreth këtij projekti, veçantisë dhe idesë së këtij projekti. Po, Studio Hopper është një, një program që Paper Gallery e organizon tash e 2 vite. Kjo është studio 3 e Hopper. Këtë herë kemi vendos me qenë Hana Zeqe, një kreatore e cila është të eksperimentu në biotekstile dhe në bioplastik. Këtu i kemi disa mostra që prej datës 23 kemi fillu për me bo kultivimin e biotekstilit. Që shëndodhë kë eksperiment është një kombinim mes qaj të gjelbërt, këmbuqës, me sheqer, me ufëll, me disa preparatet të tjera, bot përgaditja e biotekstilit. Kjo do të me qëndru në këtë form dikun prafërsisht për një periud dheri në një muj. Natyrisht të ju plecua dhe kushtet të cilat janë ambienti me qenë ma i erët, temperatura është specifike që duhet me qenë e kështu me radhë. Mirë po të e pas parasysh që industria modës është një prej kontributëve më të mëdhej në ndotjen e ambientit. Hana është të eksperimentu në qëndrueshmërinë e tekstilit, në alternativat që mundemi mi gjetë në kuadër të materialeve që mundemi mi përdorë në tekstil. Përveç biotekstilit, thash që është u përdorë edhe bioplastika, e përmes bioplastikës, Hana, dhe me thonë... Disa materiale, disa prej, pra që përdorën. Po, disa, për shkakun kjo është një mostër që që vëmë përflasë për, bioplastikën. Pas përdorimit të kësaj, dhe me thonë, Hana e merë, kjo plastik shkrihet dhe më pas mundet me u përdorë prapë si material për me punu me printerin 3D. Kështu që, dhe me thonë, është një ndërlidhje që Hana është e bo mes biotekstilit, bioplastikës edhe 3D-s, që në fund me ardhme një rezultat që kryohet një veshje e cila në fund do të ekspozohet në muajin nëntor në Paper Gallery. Po, dhe sigurisht një projekt i tillë është i rëndësishëm, sepse nëpërmjet rezultateve të cilat do të jenë edhe në nëntor, do të quhen ndoshta edhe artistë të tjerë, mirë po edhe qytetarët, pse jo në përgjithësi, se si të ruajnë edhe çfarë mund të punohet me mjetet e riciklueshme me ato materiale. Dhe sigurisht është edhe një mesazh nëpërmjet këtij projekti. Patjetër, Studio Hopper, qëllimi i Studio Hopper është bërë që publiku me pas mundësinë me ardhë dhe me përcjell procesin e një artisti, varësisht se në çfarë mediumi apo industrie kreative punon ky artist, është ideja më ardhë me pa procesin se qysh bëhet një hulumtim për një punë specifike, në këtë rast tek Hana, qysh ka arrit me bëhë hulumtimin apo çfarë metoda të hulumtimit ka përdorë Hana Zeqa për me kriju biotekstilin. Mandej flasëm për materializimin, cilat janë këto materiale që Hana pi përdorë që përmes kombinimeve tyne, mandej na po kryohet gjithsesi një punim final. Dhe me thonë prej fillimit e ides deri tek materializimi dhe në fund finalizimi komplet projektit, është këtë qëllimi që publiku me pas mundësin me përcjell prej nga afër e me pyt e me nxall kurreshtjet e publiku si qysh mundemi na me përdor materialet të cilat janë të qëndrushme dhe me gjetë alternativa dytësore për mos me kontribu ma në ndotjen ambientit. Po, për drejsa jemi edhe këto tek pamja e këti ujë, e thate dhe jo që këto është një përzierje dhe qajt edhe uthullës, për drejsa është një disa shtresa, ata është mëndër të ato mbetjit që janë në fund të këtyre kavanazëve. Po, dhe me thonë që ka ndodhë pasi që
na domethënë të finalizohet ky proces, mirët materiali prej i cili ka zbrit poshtë në këtë rast mundemi me pa, duhet me u pastru për një periudhë gjatë, domethënë me u la, mandena vendoset me një hapësir, domethënë me një plak të drunit, që të terët. Këtu e kemi një model, një pjesë. Këtu e kemi një model që na nuk kemi duru, e kemi hek pak para kohë, vetëm me pa edhe me pas më të qartë se për çka po flasim. Do me thonë, ngjyra në fund dhe materialit dhe të jetë si ngjyra lëkurës. Do me thonë, e ka aftësin që me u zgjatë sa dojmë, mundemi me ndërhyjë në këtë material, që është për shembull prerja ose qepja, me jep format të ndryshme, kështu me radhë. Do me thonë, e posedon edhe elasticitetin. Mirë po, përveç këti kombinimi, që ka vlen me u theksu, është që ka dhe kombinimet të tjera që mundemi me i bo për mes fermentimit, që me arrit mandena me marrë dhe biotekstilet e tjera. Për shembull, një kombinim tjetër përveç çaj gjelbërt edhe kambuqës, janë edhe këpurdhat, apo janë edhe myshjet, janë algat, e kështu me radhë. Dhe me thonë, ekzistojnë metodat të ndryshme të cilat kontribuojnë në krijimin e biotekstilit. Mirë po tash çka është të ndodhë, është duke u bo hullumtime se qysh mundet me pas qëndrueshmëri apo jetë gjatësi kjo material, për shkak se pas një periudhe caktuar, pra vërsisht 6 muaj apo një vit, fillon materiali automatikisht vet me u shpërbashku. Dhe me thonë, mandena mundi me marrë këtë material edhe vetëm me vendosë me një tokë e cila ka dhe, edhe mandej ajo futët brenda në tokë. Kjo e lenë me nënkuptu se sa kontribuan në mës ndotje në ambientit këtë material. Vetëm me punë mund të arrijë në rezultatet të shumë të adhëruajt i ambientit, për të risa edhe Hana për këtë projekte ka muar edhe një frimzirëm nga abstraksioni dhe empatia. Është frimzuar e dikon për të bërë një projekt në vendin tonë, se qëfar mund të arritet me këto materialet e riciklushme? Hana në punimet e saj, në koleksionet e saj, i ngrejt dy paralele ku prit cilave inspirot ma shumë nga dy fusha të tjera, të cilat nuk janë të industrisë kreative, po flasë për psikologjin, edhe po flasë për biologjin. Do me thonë, përmes hullumtimit të lëvizjeve, të elementeve naturale, të proceseve të cilat ndodhin në natyrë, ajo inkorporon këto lëvizje të bimëve në veshjet e saj, edhe në anën tjetër kombinon fenomenet të ndryshme psikologjike, si që është për shembol është një fight or flight, thirët një form e njeriut në momentin që është në rezik, është në këtë hapsiren a me luftu me atë ndodhi që është të ndodhë, apo me u largu prej asoj situate. Kështë që Hana, dhe me thonë, i vendosë këto dy paralele prej biologjisë dhe psikologjisë, mandena për me hullumtua dhe me ndërtu një koncept, edhe në fund me e materializuat koncept, me fuqizu, derisa të kryon një punim final. Për drejsa, e tha që dy javë kanë filluar këj projekte, dhe sa përshpret edhe interesimi dhe artistëve, mirë për dhe qytetarëve të vinë në paper gallery dhe të shohen nga afër këtë punë? Ndoshta personat të cilët kanë qenë më të interesum për me përcjell procesin, mbi gjitha përveç shumë mësafirve që kemi pas apo vizitorve në galeri, kanë qenë studentat të fakulteteve të artit që kanë shprej interesim jashtë dhe kënë është madhë për me pa ekspozitën, edhe për me qenë prezent, me qenë shumë afër procesit. Dëmëdhëm kanë qenë studentat të artit që kanë pas kërshëri shumë madhe në aspektin me e pasës qysh mundën e data, me bo përshkak se rritja biotekstilit që na jemi të e tregu, bëhet për mes materialeve shtëpiake, dhe me dhe nuk kërkën materiale laboratorike, mirë po është një proces të cilin mundemi me bëhet dhe na në përshpite dhona. E që të gjithë kemi materialin dërtatet mbetura që nuk i shfrytëzojmë? Si të mësëm këtë kohë kemi. Po, vëllat e dim që në paper galeri vazhdimisht ka projekte të ndryshme, mirë po me na folë në brapa këti projekte dhe qëfar presim në këto hapsirat të kemë. Gjatë këti viti kemi pas dy studio të hapëra, studion e dytë për paper gallery e kemi pas me Valdrin Thashin edhe Bleta Ashanin, kryesisht me mediumin e pikturës. Mandej kemi vazhdu me ekspozitën në Reporting House apo shtëpia e raportuzve, ekspozitë kje cila është në bashkëpullim mes Prishtina Bienale Paper Gallery, Birnë Kosova dhe Kalzopikam. Kje ekspozitë ka qenë një gërshetim mes materialeve gazetareske dhe arteve pamore, tu e shprej apo tu e tregu historinë dhe narrativë
narrativën e reziliencës civile për gjatë viteve të luftës në Kosovë, kjo përmes kontributit që mediat ndërkombëtare, mirëpo edhe ato vendore, kanë jep gjatë periudës së luftës në Kosovë. Përveç kësaj, tash e kemi Hana Zeqën, e pas Hana Zeqën do ta kemi një artist i cili ka kontribuar shumë përmes viteve të 60-ta, 70-ta, 80-ta dhe 90-ta, mirëpo që nuk është nga Kosova, është artist i cili vjen prej Anglisë, kryesisht vjen prej fushës akademike të artit, do me thonë po flas për artistin Juan Cruz, i cili është një prej kontribuzve shumë të mdhaj në për universitetet më të mdhaja të artit në Angli konkretisht. Mirë po, kemi me pas një qasje ma akademike në art, kështu që Paper Gallery gjithmonë është një platformë e cila i ofron publikut mundësi dhe variacione të ndryshme të qoftë përmes mediumeve të ndryshme të artit që i sjellim apo qoftë përmes artistave me profile të ndryshme që kanë qenë dhe janë edhe do të jenë pjesë e ekspozitave të ndryshme që organizon Galerinë Paper. E sigurisht është e rëndësishme sidomos për artistët e rinj, përderisa vinë ndoshta edhe artistët të cilët tashmë e kanë një karrierë, kanë bërë atë rrugtimin e tyre, kanë arritur suksese, që të shkëmbejnë edhe ato përvojat e tyre, pse ju të keni edhe një lidhshmëri për punën e tyre rreth artit. Po, për me kuptu si çka është bashkohore, për shembull në Kosovë apo në art në Kosovë, sot gjithmonë duhemi me bo ekspozita të cilat janë në retrospektiv, qoftë përmes punimeve artistike të artistave të cilët kanë kontribuar në identitetin kulturor dhe artistik në Kosovë, mirë po pse jo mos me pa edhe punimet apo çfarë lloj temash janë trajtuar prej artistave gjatë viteve të ndryshme nëpër vende të ndryshme të botës, kështu që na shohim të arsyeshme shumë idenë retrospektivave, qoftë me artista lokal apo ndërkombëtar. Kjo gjithmonë me idenë që dëshiroj me kuptu si çka mundemi ne sot me qujtë bashkohore në Kosovë. Sigurisht ata të cilët tashme e din lokacionën e Paper Gallery, e din edhe orarën ose që kanë qenë, mirë, pa ata të cilët ende nuk e kanë vizituar, ju intereson edhe nga sa ora është të hapur dhe në çfarë ditëve mund të vinë të bëjnë edhe vizitën këtë përbranda dhe të shohin, sidomos projektin që tashme është duke u realizuar. Studio hapur do të qëndroj e hapur deri me 4 nëntor, nga hana në të premtën, prej orës 10 në mëngjes deri në orën 5 pas dite. Pas 4 nëntore, do të thonë pas një jave, pas mbylljes së studios së hapur do të bëhet edhe ekspozimi i punimit final të hanës. Mirë po, të gjitha informacionet për çështjet teknike të galerisë mundemi të marrë përmes faqeve tona zyrtare në rrjetet sociale Paper Gallery Prishtina. Vullnet, faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Shihemi herave tjera, sigurisht me projektet të cilat tashmë ju dhe i përmendët dhe të shohim gjithatë turistin nga afër. Faleminderit edhe shumë për juve. Faleminderit. Pra, kështu mësohat edhe më shumë rreth projektet të studios së hapur, i cili lidhet me biotekstilin, një projekti i kreatorës Hana Zeqa, ku Vullneti na tregoi më shumë detaje rreth këtij projekti, ato të cilat janë realizuar edhe më herë në Paper Gallery dhe çfarë do të kemi edhe në javët në vazhdim. Unë me kaq po e përfundoj këtë linjë të drejtë për drejtë, ndërsa tani linjën po e kaloj në studio.